u taku me një të bim pak nacis. Ardhë ministri dul, nështë asë këni pritë që delë dhe jo jebë këtë lajmë. Une mas pare përgëzaj edhe ministri, i cili mënyrë shumë gentleman, mënyrë shumë të kulturuar, është vetë ofru, duke pasë edhe shka nuk është në regull, kërkoj për neve të muajmë ato masat të cilat gjithsesi do të respektojmë. Ne kemi bërë para prakisht një kërkes, kemi pasë edhe takim marshëm edhe me përfaqësuesit të qeverisë, edhe me kryeministrin, edhe me të tjerët, edhe normalisht kemi parashtru kërkesat tona, të cilat mënojnë se janë të drejta, janë legjitime, edhe kemi përgatit një manual së bashkë me shoqatën e gastronomëve të Kosovës, me të cilin dojmë me hapë edhe ne biznisët tona, sepse përshuojmë dita dita që gjitha biznisët tjera e në hapë, ndërsa është të nashkalu biznisë i unë, i cili në shumë pytje të juaja dhe shumë të tjeve në thojnë se a ka rrezik që të ketë të infektuar, po ne lutemi që të mos ketë. Mirë po, në që se paracitit rëziku nga bledhe e njëzve në sheshe në kafiteri, në qendra trektare, atëre, unë e shtroj pytin publike, ku ka mundësi që të infektohet njerëzit në një aheng familjar, kur pronari i dasmës i ka me emën dhe me mbjemën tëftuarit, ndërsa në përsheshe, në për qendra trektare, e ku da djune, jënë njerëzit e cilët shkojnë paftesa, shkojnë kush ku të mundet edhe, nuk është nëj problematik. Po, unë po shpesoj që sot në ora 11 tash në ledhe qeveris, masive që është aprovu, kërkesa jonë dhe ka inë rante didhës, me një shpesë të madhe që edhe ne i vetë në epet një manuel se si duhet të timbojmë këto ahenqët tona, sepse nuk jemë vetëm dasma, është një biznis jashtëzakonisht i madhë, janë 20.000 dasma në Kosovë që kapë shumën rrëz 6-7 milion evrove, është një budget edhe një kosto jashtëzakonisht e madhe cila do t'i dedikohet edhe shtetit Kosovës. Përmend e manualin, qka në pikat shkurta, qka ka përshkak se qeveria ka një vendim që nëse do t'ket do mollë me 5 o me qëshor, t'ket darsma me 150 persona, t'ket distancë, a jetë vajtimit kjo? Ne jemi aty parë, dhe më thonë, ne nuk do t'shpikim manualet të reja, po do t'jemi parafërsisht aty se bashku me, po mënoj edhe me përfasus të profesionet, dhe më thonë të cilët faktikisht veshe e njofin këtë profesion pak ma mirë, duke më zdoqë që ne të futim e në thonë se nuk i dim, po si dhe që tjetë, qëfar dhe vendimi që tjetë, ne normalisht dhe të respektojnë. Definitivisht kjo është tjera parë dhe fundit e imja që do dalë, gjdo vendim të qeverisë, unë do të respektoj sigurisht, por përderi sa shumë biznese, Kosovë kanë fillu me punu, atëherë pse të na mohohet puna jonë, kjo nuk është shqetësim vetëm i imi, vetëm i estradës, që të shqyrtohet kjo mundësi, po kjo është një punë zingjirore, nëse nuk merët një vendim urgent, atëherë nëse ka mundësi, nëse është mundësia e mbajtjes dasmave, atëherë shumë biznese do dëmtohen në Kosovë. Shqecimi im tjetër është edhe njëra ndër arsyet e cikave ma herët që kam dalë këtu. Na jemi çdo ditë në kontakt me bashkëdhëtarët tonë në diasporë, që të krijohet mundësia e tyre, që të kanë mundësi që këtë verë të vinë vendlindje. Ky sektor është mjaft i rëndësishëm, domethënë ne sot kemi dalë disa vetëm me shprehje një mendim. Po besoj që edhe po lutëm që institucionet tona nuk e marrin këto si një veprim negativ, ose qoftë edhe populli, kisha pas që me na mirë kuptu se na të gjithë këtu faktikisht e bojmë një punë, edhe ne jetojmë për kësaj pune. Si do që tjetë, mendoj që nëse gjitha bizneset, po të thuj që janë hapur, 99% bizneset, cilat mund tjetë arsyeja që ne të mos punojmë. Dhe më do ne po e shojmë që zdo ditë në për shesh, në për lokali, në për qendrat e këtore, gjithë këmë po ka numër shumë të matë njerëzve. Edhe sot une më plot dëshirë erdha ta shprej mendimin tim, nga se u bon po thuj se 4 muaj të animoj që nuk kemi pas asë një mramje, nuk kena pas asë një dasëm janë anullu gjitha që kemi pas dheri tani. Mendoj që qeveria duhet ta merë parasysh, është një sektor jashtëzakonisht i madhë, ata që kam punu në biznes e din, ne ndoshta këngëtarët jemi mas paku, ta thëmë sincerisht, po imaginoni gastronomia, më falni, sektori ushqimit, sfar humbje mund pësoj nëse nuk më banë këto, përshamu me një darësëm janë 200, 300, 400 persona, edhe gjitha ta do të ushqenë, ato ushqime blenë pikrish këto. E ka edhe gjitha sektore që jemi të ndërlidhën,
që kisha pas dëshirë me e marë parasysh kërkesën, ta thonjë, mos të importesën, po ta marin kërkesën tonë që është shumë shumë e rëndësi këto dy muaj ne të punojmë. Na po presim të shumë, qëfar vendimi po morin, pasi shumica biznesi në hopë mo, si jena këndër ligjeve të Kosovës, këndër kurxhove. Fatmirësisht këta kanë fillu më morë pak me neve, qeveria tjetër asë në takim nuk në ka pritë kur, këta po presim, shpresojmë një vendim të mirë, të pak të në të dina, a kemi punu, a s'kemi punu. Kena presion prej ndasmurve shop, apo mohon, edhe shka afru se zona, dhe më njëzë të komunë më përgatit sëtë për neje, se të pak të në më thonë prej një koriku një më punu, a 15 koriku, a se shmerënsi, ose s'kini më punu, edhe orientohen edhe njerës që kanë të rezimum dosma, edhe në si prënorë, bizneseve, këmëtore, gjatë shkanë zinjirin këtë lëmi, të pak të në me ditë se shka po ndodhë me neve, shpresojmë një mirë pavarësisht se për dikën po lejohen të bimet, për njëve s'po lejohen, dosat po mohen, në për oburre, pra më në këmë posë të zërum dosëm, restorantimin, dhe ajo dosëm nuk është mojtë, normal aty, po është mojtë në shpinë, me ofër rrëth 300 persona, që kja? Natyrisht, pasi që sa të jena këtu, do të thëtë që do të përkrahet çdo të bim që organizojnë, sidomos gjeneratat më të vjetra, sepse edhe ne pak nësit dojmë i shprej, po realisht ne jemi matri faktikisht në estrat, edhe po më do këtu lë shumë darësat, edhe normalisht që i përkrahem gjdo kërkes, faktikisht në gjdo kërkes jena të pajtimit edhe në edhe grupin. Kur me një kafe në Prishtinë mbledhen rreth 300 veta edhe rrinë krejt grumbull me një vend me një hapsinë shumë të vogël, edhe kjo më ka rënë me pa çdo natë gati, atëherë çka kemi ne të kund që bile hapsinë aty kemi ka 500-600 metra, asë një salë nuk është e vogël në Kosovë, të më thonë edhe ka 100% edhe klimatizimi edhe sistemi shumë atë mirë se që është këto, edhe organizimi është shumë a i mirë. Në për kafenet e Prishtinës, nëse veç dalim, si të cilat, si këto të kafet e rakis që i kemi ofër, ose të kafet e vogla, ishe që janë qështu knapjen, edhe njerëzit janë të nejtë një minja, edhe të më thonë nuk po ka problem mu bu kjo punë, atëre du të edhe neve me në dhonë drejten për me u hapë dorsmat, du të me fillu se dorsmat janë ekonomia e Kosovës, tash më mduke që veç kam fillu me kuptu gjitha bizneset që jenë zingjirë, që jenë të lidhuna me neve, dhe dhe mrapa i kemi një pjesë të estradës edhe kanktarve të Kosovës, që jenë ma shumë të i tregu ato se qka është të i ndodhe ekonomisë kosovare. Limitimi është i mirë, po jo mbydja. Pas limitimi është i mirë, çdo njëri duhet me pas parasysh, populli po ashtu duhet me pas parasysh dhe me qenë kujdesshëm. Apo kupton se nuk i dihet. Ky është virus që se shohim na, ky sens që se shohim. S'mujna me hetë me mikroskopa na me këshyrë. Kështu që është mirë, barëm qëto themelore të mi pas. Që fse dojna më kënoqë, barëm kënoqëm në qëtë mënyrë se s'ka zidhje tjera. S'ka zidhje tjera. Ministri Shëndetësis, jo, Ministri Shëndetësis, jo, këtu njerët ka nërë pëjsë largu. Ka nërë pëjsë largu me njëna i përgjigje me sene, jo me dalë, hajde, bënë një dhe veti. Dina na mu vo dhe vete sene. Ki kujdes nësi sene, se ta shkrujnë anë i konga, zëtin a di që bo, ta një masane, po më dojë, nuk po të kërsnona, asë se, po të uroj për punën e mbarë, për punë të mirë të marë, punë të mirë, jo kështu, nëryshe, politika e lypë nëryshe, ma mermenja, pe logikës të jeshë, po foli. Kjo pandemi që se kemi pritë kërkush nuk ove shtëna, është në krejtë botën edhe normal, na ka dëmtu e personalisht edhe si kolektive, në ka dëmtu komplet venin. Kitë pak nësi që kemi dalë sot, nuk është, se edhe na jemi poplë, edhe na jetojmë me poplin, nuk është me dëmtu poplin, se nëse ka rast edhe me dëvërtet që nuk duhet, edhe na jemi për me anullu komplet sezonën edhe ata që na thrasin edhe ata duhet me anullu se është në pytje jetë e dikujt. Po tash na jemi dalë me lypë për kësa tona dhe këtë pak naci tonë për asy se na pishof mi restorantet edhe kafiterit me të plot njerëz. Do të thot ata njerëz që shkojnë për kafetari nuk jenë të njofshëm me zveti. Kur kush nuk e di kontaktin me kontakte ka, kurse dasma të është një përparësi se i zoti dasmas i thirë njerëzit që i njef, do të të shumë o kalaj. Na pse kemi dalë sot është këtu, vesh që mos më në lanë anash me marë këtë gjendje të stradës pak ma seriosisht, që mu mbaj dasmat, nësë është veqë mundshme do me thonë, po jo me dalë jashtë kornizave pandemis në shumë bashkë rëzikshme, për ta vendosë normalë dhe doktor që i kemi, që i kemi pasë për ditës partë pandemis. Menej që duhet mu leju dorsmat edhe mramjet, mas jenë leju gjitha tjere, do me thonë veç na jemi privu nga e drejta jonë për me punu, edhe menej që është u bo një padrejtësie modhe, e cila duhet sa ma parë mu leju,
për gjithë neve, pasi që edhe na mojmë familie edhe paguim të atim shtetit. Unë nuk pajtona me presionin thojza që tëtë ministri për rritën rastet, edhe me qenë se rritën rastet, ndoshta nuk do të shohin masa tjera. Realisht se nga rritën rastet, asni mas para prake nuk është ndalu. Për kundra zi masa që në liru dhe në vitani, me maj distancë kështu më radhë, ma në fillim ishte pak hajgara, po kjo është shumë seriosisht, kur ku nuk po respektuat, po kuptoni. Arsyeja është se nuk kemi inspektora, po tash nuk është fajit e na, do të thotë se s'ka inspektora, me respektu masat para prake, për në ndalu në lejeve se në qënë kur, se në ndoshtë në do të mesim këtë masën që që është tani gjithdo herë. Atëherë në asfar të të bëjmë, me fillu tani me kry një shkollë tjetër dhe me vazhdu një presen tjetër, apo do të nga premtoj shtetit që në të nga mbaj, se në ka këngëtarë që i ka ndoshta 55 vjeta dhe ndoshta funksionon për shembull edhe djeta, i që më bu, që të me jetuaj. Sot është një simbolik, shtu që kemi dalë edhe fizikisht me shprej pak nasinë tonë, me qenë se sot do të merët me ndoj një vendim për mbajtjen ose mos mbajtjen e tyre. Gjo që nëse vazhdon mos më mbajt këto gjona, nëse merët vendimi, atëherë me ndoj që është pa drejtësi, për shkak se e keni po që një kove që kanë fillu më mbajt të bimet ndryshme, edhe jeta ka fillu më mbajt shumë normal në për Kosovë, nuk po lodhët kush për atë farë punën e virusit, me qenë se edhe ekspertët po thonë që virusit e ka hupat atë agresivitetin e vetë, edhe është zbut, po më ndaj që kishme qenë pak nasi nëse dalim me një përgjigje negative për mbajtjen e dasmave. Normal, si do që tjetë, vendimet e shtetit edhe institutit kombëtar shëndetësis, besoj që i marrin njërën më të mirë dhe të mëshme për poplin, ose po na kemi dalë për me i kërku disa drejta tona, në base përshofëm se që përndodhë edhe në shumë bizneset tjera, për shumë. Qendrë trektare me shumë njerës, edhe një dasë, me besoj që kamu me 200 vetë, 250 vetë, nuk ishme qenë diçka shumë që kishë bo, ndoshta një, kishme qenë diçka keqë, në base një qendrë trektare me rena ditës mund me i mija vetë. Në fakt, s'kam që të shtoj ma shumë se sa foli fatoni, sa i përket dhe me thonë qka shfarë dhe ndimi mire nga ishë për kreja, dhe ne nuk kemi për ta dëmtuar poplin ose diqka, por në fakt nëse një qendër trektare që ka kapacitet dheri 1500 nimi persona me hy, atër besoj që edhe kjo kërkesa jonë kështë me qenë mirë të përfilët ose të pak të në të mirët pak si rëzisht. Nëse lejon organizimin masat mëja njerëzve, si rastet e protestat që janë me numër të matë njerëzve, ose të hapjen e qendra trektare që kanë me qindra njerëz, ose edhe kafeterit që veç janë hapë tash, pse mos më leju edhe organizimin e dasmave edhe mëramit në për klabën e për diskoteka ndryshme. Përshka kësi sidomos restorantet edhe klabët kanë ventilimin e kanë shumë nivel, edhe nuk besoj që mundet me konë diçka jo në regullë. Normal që humbjet janë evidente, po shpresojmë që s'paku të fillojnë ta shpej një korriku të tutje edhe të vazhdo normaliteti. Mire ka Albani, haqë! Qere, cëta ata është që shpëshumë edhe vetë, sheshi është plët. Qendrat trektare janë ekstrem të ngarkume, se du mos në fillim kur janë hapë, janë ka njerës si me një loj bërgë shtipja, këta shkur janë hapë, për me një herë kanë dalë shumë njerës pa kontrolë. Edhe mendimi jam që duhet me liju edhe mramjet, edhe dashmat, sa do pak që mja u hek edhe stresin i njerëzve. Po nëzë është qaq alarmante për qeverisë, atërës ne së mundim me dalë këndër popullatës edhe këndër qeverisë. Se, po do të ashoj njerëzit vetë se sa ka qenë seriozë kjo pandemi. Unë e kërkoj nëse është e mundur që qeveria dhe Ministri Zemaj bëj, pamrej, ti të rjek masat për gastronomia dhe për estradë, ahenxë, kështë qenë mirë. Po jo, po rrimë edhe ne, po dërojmë, s'ka përgjërë.